Dollëm në këndin e intervistës ditët e fundit në qëndër të vëmendjes qeverisë në përmjet veprimeve të saj e përpasojave dhe të medjave, kanë qenë zhvillimet që kanë bënë me sektorin e ndërtimit, kryesisht me ndërtimet paleje dhe me kontrollin e territorit. Në fillim ka patur një mbledhje të Këshillit Kombëtar të Territorit, ku kryeministri Edi Rama ka marrë një vendim për të ndaluar dhënien e lejeve të reja zhvillimore deri në zgjedhjet vendore të vitit 2015 dhe më pas. Po, kryeministri Rama ka paralajmëruar një formë tjetër të kontrollit të territorit që ka të bëjë këtë herë me ndërtimet pa leje, kryesisht që do të monitorohen tashmë nga policia e shtetit edhe jo më nga Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar. Unë kam tëftuar sot përfaqësuesin e njërës për shoqatave që preken direkt nga ky vendim i fundit i Këshillit Kombëtar të Territorit. Bëhet fjalë për shoqatën e ndërtuesve, jam me drejtorin ekzekutiv zotin Maksim Muçi. Përshëndetje dhe mirë se vini zoti Muçi. E nisim fillimisht me një koment, me një qëndrim tuajnë edhe të shoqatës të ndërtuesve për vendimin e marrë nga Këshilli Kombëtar i Territorit. A kishte forma dhe mekanizmat të tjera për t'i vënë fre abuzimit që është bërë me ndërtimet pa leje, apo duhej marrë vendime të tillë që në një farë mënyre mund të cilësohet drastik apo ekstrem? Atëherë, vendimi është kompleks, ka disa aspekte. Neve jemi për mbylljen ose eliminimin e informalitetit, pasi informaliteti është një konkurrencë e pandershme në tregun e ndërtimit. Në këtë aspekt përshëndesim kalimin e policisë ndërtimit edhe në pjesën e Ministrisë Brendshme, si themi, duke menduar gjithmonë që do fuqizohet, mbrapa e diskutojmë. Ndërkohë, nuk jemi për ndërprerjen drastike, pra të gjitha bashkënjëherësh, do ishim më tepër për ndërprerjen në pjesë të caktuara, pikërisht në ato segmente ku janë vënë re shkeljet, si thua, ose devijimet nga ligji. Jemi kundër gjithë atyre që mund të kenë ndërtuar pa respektuar kondicionet, por ndërkohë nuk ka pse të dënohen ata që janë të rregullt dhe që zbatojnë ligjin. Kjo pak a shumë ngjan çiksi me atë moratoriumin e skafeve, ku u detyruan të gjithë të kalonin brenda një asaj një rregullit përbashkët. Shpresojmë që kjo do rishikohet. Pra, kërkesa juaj është që të bëhet një lloj diferencimi në këtë rast edhe mos digjet në një farë mënyrë edhe i njohim me të thatin, siç është ajo shprehje. Atëra, kërkesa jonë është ajo që është shprehur në vendimin numër 1 të Këshillit Kombëtar Territorit, ku njerëzit në përgjithësi kanë lexuar vetëm atë pjesën e bllokimit, se është ajo që bën efekt dhe lamin më të madh, po aty ka edhe një pikë tjetër, ka dy pika tjera të rëndësishme, që thotë mund të rishikohet ky vendim në funksion të gjendjes së të ecurisë dhe afati mund mos jetë ky, po mund të ketë një ndërprerje më të shpejtë, shumë më të shpejtë të bllokimit. Për këtë ngarkohet Ministria e Zhvillimit Territorit dhe Turizmit që të hartoj procedurat. Këtu jemi ne. Atëherë, u bë ky bllokim, doli ky vendimi i Këshillit Territorit. Ne vemi të shikojmë mundësisht bashkëpunojmë me ministrinë për të parë cilat janë procedurat në mënyrë që të realizohet ai që ishte si objektiv në fjalë i Këshillit dhe ndërkohë të bëhet edhe zhbllokimi sa më parë për këtë. E qartë, do të sjell kosto sipas jush për sektorin e ndërtimit i vendimit till? Dihet që sektori i ndërtimit vitet e fundit ka qenë në vështirësi dhe vazhdon të jetë për hir të së vërtetës vështirësi në Shqipëri. Atëherë, si që thëmë edhe më përpara, problemi është kompleks. Këshilli Kombëtar i Territorit ka drejt që të bëjë blokime, ashtu si që bën dhe miratimet. Për instrumentat e planifikimit, kur janë në nivel vendor, kur problemi është me një fjalë me interes kombëtar. Por, ne jemi për atë gjithmonë të saksohet, të identifikohet, ai njësi, ajo njësi, ai individ, ajo bashkimi, një fjalë që bën shkeljet dhe të penalizohen ata, jo të penalizohen të gjithë. Don sepse nuk ka pse na penalizon, po marr një shembull të thjesht fare. Një shembull që s'ka lidhje direkt me firmat e ndërtimit, po ka me aktivitetin jetësor, po themi. Qofse të gjithë i kanë parasysh fshatrat e Dropullit në Gjirokastër, të cilat janë fshatra të ndërtuar prej qindra vjetësh, në rregull, bukur, me sistem, me gjitha, dhe nuk ka pse penalizohen njerëzit atje që të mos kenë mundësi të ndërtojnë. Ata mund të vazhdojnë të ndërtojnë si kanë ndërtuar edhe pa qenë, po themi, urbanistika dhe këto tjerat. Pra, ajo pjesë që është në rregull dhe ka qenë rregull,
Për mendimin tim është që mund të vazhdoj dhe duhet të vazhdoj. Pjesa tjetër mund të penalizohet. Po ju tham, kjo do varet shumë me një fjalë nga bashkëpunimi do kemi me Ministrinë e Zhvillimit të Territorit. Për të parë me një fjalë se si do procedohet për këtë punë. Në qoftë se ndodhi bllokimi, atëherë hajtë marrim maksimumin e bllokimit. Historia e bllokimit realisht ka filluar qysh në vitin 2007. Në vitin 2007, kur u shkurtua KRT e Tiranës, janë dhënë vetëm 8 leje në një vit. Në 2008 u dhanë rreth 30 leje, në 2009 diçka po e këtill, 2010, 11, 12 nuk u dhanë leje fare. Mirë, pa ishte vetëm për Tiranën, këtu është më e gjerë, vendimi bllokon ndërtimet në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë, patyshim, po prandaj po themi dhe ne që duhet të jetë e diferencuar. Kështu që presim në pikën e vendimit që thotë do shikohen procedurat që duhet hartohen nga ministria, atëherë hajti shohim dhe të shikojmë mundësitë. Për para se të arrije në këtë vendim, zoti Munçi, ka patur konsultime me jush si shoqat ndërtuestish edhe keni dhënë ju propozimet tuaja përballë situatës edhe informalitetit që duhet thënë është i lartë në territor përse përket ndërtimeve pa leje? Atëherë shikoj, këtu ka dhe një koincidencë që është kjo periudhë e pushimeve, që realisht edhe këto i këtë mund jam mendimet e mija, pavarësisht në mërë të shoqatës, shoqatat ditë të parat shtatorit do bëjmë mbledhjen e bordit, më mbrapa kemi para fundit të shtatorit, pra para tetorit, kemi mbledhjen e përgjithshme me një fjalë të shoqatës, ku të gjithë do mund të thonë mendimin e tyre. Ne kemi pasën mendimet lidhur me ligjin e ri që u miratua në 31 korik, i cili edhe ai parashikon dhe në një farë mënyre blokimin, sepse ai, ky vendim që është marrë nga Këshilli Kombëtar, është me ligjin e vjetër, ligjin e ri që u miratua në 31 korik, ai hynë në fuqin në 1 tetor, edhe ai do bënte bllokimin, sepse ai ligjin për planifikimin e territorit të erë. Ligjin e ri të planifikimit. Sepse ai ligj ka rreth 15 akte në ligjore që duhet bën dhe që do 6 muaj tjerë që mund të gjej zbatim dhe të funksionojë. Pra, edhe ai do sillte një farë bllokimi. Kështu që bllokimi në një mënyrë ai në një tjetër ishte duke ardhur. Ne kemi dhënë mendim që të ulemi të shikojmë dhe të bëhet bllokimin në ato që janë shkele, në ato që nuk janë tregullta, ndërsa pjesët e tjetër të vazhdojë funksionimin normal. A ishte paralajmëruar në fakt një bllokim i tillë edhe për faktin se është duke u hartuar, të paktën është paralajmëruar se po hartohet plani kombëtar i territorit, edhe deri në momentin e hartimit të këtij plani që të paktën sipas afatave të qeverisë do të dojë deri në 2 vjet, 2 vjet duke nisur gjithmonë llogaritë nga shtatori 2013-s. Atëherë i dashurët vinë këtu problemet nuk kanë të mbaruar më zonë. Këtu plani kombëtar, si regull, duhet bëhet plani kombëtar, pasaj të vazhdojmë planet e tjera më poshtë. Plani kombëtar duhet kishte mbaruar në 2012, gjë që asë nuk kishte filluar. Ka një vendim të qeverisë të para një viti, të Këshillit Kombëtar Territorit, para një viti, që të merret iniciativa për hartimin e planit kombëtar. Kështu që edhe ato plane që qenë bërë para planit kombëtar dhe ato nuk qenë korekte me i fjalë në aspektin e planifikimit. Cila është problemi, është i thjeshtë fare. Në radhë parë do të caktohet në gjithë hartën e Shqipërisë, po e themi në formën më skematike, këtu do jetë ky qytet, këtu ky qytet, këtu ky qytet, kjo do jetë zona bregdetare që do ketë një trajtim tjetër, kjo zona liqenore që do ketë një trajtim tjetër, kjo zona ekonomike një trajtim, dhe pastaj vazhdojmë planet vendore me i fjalë. Kjo s'ka qenë. Edhe kemi ardhur në një situatë tillë. Edhe kemi ardhur në një situatë tillë që krijohen ngërçe të tilla pastaj. E qartë. Sot në fakt ministri Brendshëm Tahiri theksoi gjithashtu se çdo ndërtim do t'i nënshtrohet një verifikimi të ligjshmërisë, ndërkohë që theksoi ai bëri një apel direkt ndërtuesve, juve pra, që të kenë kujdes me dokumentacionin edhe me çështjen e lejeve të ndërtimit pasi gjithçka do të kontrollohet, madje do të kontrollohet sipas ministrit edhe pasuria e ndërtuesit gjithnjë në rastin e ndërtimeve pa leje. Ju si e vlerësoni një nismë të tillë? Atëherë neve e vlerësojmë si pozitive që ky lloj kontrolli për ndërtimet pa leje të rritet, të forcohet dhe mundësisht ndërtimet pa leje në këtë vend janë zero. Ndërtimet pa leje kanë gjithë të këqijat. E parë punës që bëhen në një pronë që s'dihet shumë herë s'dihet e kujt është. E dyta nuk paguajnë asnjë detyrim në shtet, e treta nuk janë të kontrolluara me procedurat që duhet të kontrollohen për dhënë garancitë në ndërtim. Pra, rritja e presionit ndaj ndërtimeve pa leje është vetëm pozitive dhe këtu jemi plotësisht dakord. Por këtu duhet që edhe politika të ketë parasysh të mos bëjmë më legalizime, si thua, në të ardhmen të ndërtimeve pa leje. Për sa i përket deklaratës së ministrit,
Ne jemi plotësisht dakord, nuk kemi asgjë kundër. E vetëm gjë do dëshëm që ky inspektoriat, i cili ka qenë polici ndërtimi, mos kthehet prapë në polici ndërtimi me qënë se kalon të Ministri e Brëndshme, po për kundrazi tjetë inspektoriat dhe të rritet niveli i inspektoriatit. Pra, inspektoriatit bëhet fjalë i cili duhet bëjë një kontrol të plot, duke patur parasysh dhe planet, dhe të dhenat, dhe gjithë procedurën që ndiqet për marrjen e lejes në bashkinë dhe në komuna. Pra të mos funksionoj thjesht për të shkuar dhe për të goditur dhe për të prishur, por të ushtroj një kontrol dhe të parandaloj në farë mënyre. Varianti policisë është, kur e shef të bërë, vete e prish e le atje. Varianti inspektoriatit është të parandaloj të bëj kontrolin qysh më për para, që në kërkesat që janë paraqitur, që në dokumentacion, të eliminohet klientelizmi, se pikërish këto blokimet, këshu të herë masere, këto janë dhe nëzitëset klientelizmit. Në gjithdo me thënë, që në momentin që do shblokohet, o bura ta bëjmë sa më shpejtë se mund vijë në blokim tjetër. E qartë. Zotë Muçi, që në nisje, që në marjet mandatet të kësaj qeverie, ju i keni kërkuar asaj adresimin e problemit të legalizimit për disa pallate, nuk e di numrin e sakt të tyre, çfarë është bërë për to, si po ecën procesi? Atëre, këtu jemi prapë. Këtë gjë ne e kemi filluar në vitin 2002-2003 për të bërë legalizimin e shtesave. Ku kishte një ekuivok, midis asaj që pranoj dhe asaj që nuk pranoj, dhe në qofë se do ishte ndërmarë, qysh atere, ajo do që blokuar aty. Në fakt, u zgjatë, deshte futeshin dhe legalizimit e ndërtimeve tjera, aktualisht dhe sot e kësaj dite janë rreth 400 pallate të cilat vazhdojnë të jenë akoma të pa legalizuara shtesat e tyre. Ne kemi thënë gjithmonë, prioriteti të jetë këto të legalizohen sa më parë, prioriteti të jetë i qytetarve dhe i shtetit. Pra, qytetarët të marrin pronën e tyre, sepse ato janë pajisur me leje të re nga bashkia dhe ato janë, nuk janë më të paligjshme. Ato janë vetëm pallatet ligjshme sot. Janë të gjithat të banuara këto ndërtesa këto pallate? Janë gjithat banuara dhe gjithat pajisur me leje të re. Kështu që ato detyrimisht mund të ketë në një rast të rallë që ka ikur ndërtuesi, që e ka lënë pa plotësuar dokumentacionin punë, po është e gjitha me banor brenda. Kështu që këto duhet urgjentisht, do sugjeroja brenda një viti të regjistrohen gjitha, dhe të mbyllet mos ekzistoj më termi pallat me shtesa pa leje. Po çfarë të ndodhë, çfarë do të sillte legalizimi i këtyre pallateve? Legalizimi i këtyre pallateve do sillte këtë gjë. Kë, e para këto pallate të kaluisni të bëhet vetëm dy verifikime për propozimi jonë, të bëhet verifikimi sasisë shtetësës dhe e dyta nëse është marrë leja nga bashkia e punë, që është marrë dhe leja, të paguhet taksa sa është, të bëhet hedhja precize në teren dhe t'i kaloj hipotekës. Në hipotekë, me njëherë, të jepet dokumentacioni pronsis qytetarve të cilët e kanë marë pronën vetëm në sajt lejes nërtimit dhe të aktit shqitjes. Pastaj të vazhdoj problemi, ndërko për pjesën që shqitet që marin qytetarët, mere dhe shtetit ardhurat e veta. Pjesa tjetër që mund të ketë bëjmë indis firmës, pronarve truallit, ose probleme tjera, le të zgjidhet më mbrapa. Ndërko që vetëm këtu në kryeqytet është ngritur shpesh problemi i mungesës së hipotekës për disa pallate, madhe ka qenë një nga premtimet edhe elektorale të kryetarit aktual të bashkisë Zotit Basha. Çfarë është bërë me këtë pjesë? Atëre, kjo ishte një nga premtimet e para 4 vjetëve të Zotit Basha. Ne mbështetëm fuqimisht këtë gjë, sepse ishte një zgjidhje e midjitha e qytetarve, se sa e direkte e ndërtuesve, të cilët kishin dhe pjesën tyre. Mirë po, Zotit Basha më mbrapa këtë problem e erudhi deri në detyrat, si thua që e veta funksionale si kryetar bashkije, me aqë sa mund bënte si bashkisit, jo me atë që duhej të bëhej edhe nga Ministria e Drejtësisë lidhur me hipotekat, edhe nga Ministria e Punëve Publike lidhur me aluizin, që ky proces të ishte mbyllur i gjithë. Bashkia ka bërë përpjeket e veta, po që nuk mja. Po në fakt kishte kohë vetëm 2 vjetë, nëse do të quajmë kështu, sepse në 2 vjetë ishte pushteti në të njëjtin drejtim, për ishte qeveria e Partisë Demokratike dhe bashkia që drejtohet nga Partia Demokratike. Atëre, ajo punë nuk ka të bëj fare, sepse Zoti Basha atëre zgjedhur diçka në muajin maj ose qershor, dhe premtimi ishte që të mbyllej brenda muajit dhjetor të atij viti.
Ne thamë le të mbyllej dhe dhjetorin tjetër, vetëm të punoj në atë drejtim. Shumë herë nuk duhet harojmë edhe korrupsionin këtu në këtë vend, i cili ka pjesën e vet në vonesën e gjithë proceseve. E qartë, cila është gjendja aktualisht për çështjen e hipotekave të aktualisht për çështjen e hipotekave mund të jenë rreth 300 pallate akoma të cilat kanë problem këtë gjë. Dhe që duhet, ne kemi kërkuar dhe siç kemi folë edhe me zotrit e Aloizin, që brenda vitit që vjen kjo punë duhet mbyllet. Flasim pak në fund të bisedës tonë për situatën aktuale të sektorit të ndërtimit, në fakt që në nisjet punës së saj qeveria premtoi se do të shlyen borxhet ndaj ndërtuesve, sidomos për punë të mbarturat vonuara pra në infrastrukturë. Si paraqitet aktualisht kjo situatë me çështjen e borxheve? Atëre ka vazhduar të bëhet shlyerje e borxheve. Kjo shlyerje është vendosur rregulli që të bëhet sipas faturës, pra, do të thënë fatura që është e para shlyhet e para, fatura e dyta, që është një rregull që neve e pranojmë. Ka ecur, ka funksionuar, tani edhe ne sinqerisht nuk është se po e ndjekim hap mbas hapi, sepse është një gjë që u vu në rrugë dhe po funksionon, kështu që nuk kemi ndonjë. Po funksionon normalisht. E qartë, po cila është pak a shumë situata juaj nëse do të bënim një analizë, një tablo? Gjendja është kjo, nuk është aq problemi pagesave, pagesat janë duke u bërë dhe do bëhen. Problemi është më tepër e disa punimeve të tjera që janë bërë për veprat publike dhe të cilat nuk janë të pasqyruara në kohë, janë punime kryesisht të bëra jashtë projektit dhe këto mund të kenë një vështirësi për pagesën. Ndërsa ato për cilat është mbyllur dokumentacioni, është marrë firma, ato nuk ka problem për pagesën. Problem tjetër janë mungesa investimeve, si thua, për të ardhmen, dhe problemi fundit është disa ndryshime që duhet bënë në legjislacion. Të cilat? Ju e keni sugjeruar qeverisë? Neve i kemi sugjeruar vazhdimisht ministrive përkatëse. E qartë, po në lidhje me gjendjen e apartamenteve, sa apartamente janë të pashitura, pasi edhe kjo kanë përshtypjen është problem. Apartamentet e pashitura, se kemi ngel gjithmonë në të njëjtën vend, kjo për ne kemi thënë gjithmonë rreth 12,000, kjo edhe për shkakun se shitjet janë shumë të pakta, realisht nuk është se kemi patur ndonjë shitje. Pra ka një lloj rënje të tregut. Kjo pse ka ndonjë ndryshim, ndryshimi është fare i vogël. Ndërkohë tani gjatë 13-14-s po themi edhe në rrethe të tjera janë dhënë leje, edhe në Tiranë janë dhënë rreth 80 leje me një fjalë. Kështu që këto do shtohen. Ne jemi të vetëdijshëm, ai bum i madh i shitjes së apartamenteve ka kaluar. Pse? Se ka kaluar ajo lëvizja e madhe e popullsisë nga jugu, nga veriu për në qendër. Ka kaluar mundësia e dërgimit të pareve nga emigrantët, kjo për të gjitha arsyet që dihen, normalisht ndërtimi do vazhdoj dhe do jetë gjithmonë tregus i fortë i zhvillimit ekonomik, se do vazhdoj do shoqëroj çdo aktivitet ekonomik. Qofse themi do ketë turizëm, do ketë prodhim, do ketë bujqësi, gjitha do kenë pjesën e vetë ndërtimit. Ky do jetë ndërtimi në të ardhmen. Nësa pjesë e banimi do jetë më e pakët. Ju falenderoj, zotin Muçi, për këtë bisedë. Faleminderit. Isha me drejtorin ekzekutiv të shoqatës të ndërtuesve, zotin Maksim Muçi, diskutuan për vendimin më të fundit të Këshillit Kombëtar të Territorit për ndalimin e dhënieve të lejeve të reja të ndërtimit deri në zgjedhjet vendore të 2015-s, edhe disa masa të tjera të parashikuara nga qeveria përse përket kontrollit të territorit edhe kryesisht ndërtimeve pa leje. Në fund të kësaj bisede shikues të nderuar, unë ju kujtoj se për të informuar në çdo moment të ditës, ju mund klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv. Ne bashkë do të ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen. Ora News. Aty ku ngjarja ndodh.